Unë mendoj që do të ketë një rritje dhe besoj njësoj si Blendi që mund të kemi 17-17, pra të pak në 17 mandate për PD-n, ku do ndikonte edhe ky, po themi data gate i fundit, ky skandal i fundit i të dhënave. Të paktën në rrethin e Tiranës ka për të ndikuar, unë mendoj që ka për të ndikuar te një pjesë e madhe e cila mund të ishte pavendosur, por vetëm për këtë gjë mbase do të sensibilizoj. Pse them këtë? Sepse ka dhe diçka të padrejtë, ne mund të prisnim pra për hir edhe të gabimeve të veta, po themi PD-ja mbase nuk mund të arrinte një rezultat më të lartë se kaq. Më shumë frym nuk mund të kishte se sa kishte, domethënë se sa u kriju aty. Por ka edhe diçka të padrejtë në këtë pikë, sepse gjatë kohës që PD-ja përgatitej për fushatën dhe punonte, pra duke u përpjekur që ta çojë në zero gjithë ato minuset që kishte me dalin nga parlamenti, ndërkohë administrata publike, po flas këtu për Tiranën, për Bashkinë e Tiranës, për Kavajën dhe për Rogozhinën, ku nga një studim i Birni që është botuar sot pasdite, del që tek gjithë lista që ata kanë parë e këtyre patronazhistëve, del që vetëm nga Bashkia e Tiranës kemi pasur 300 emra që janë në listë, janë të konfirmuar që janë punonjës të Bashkisë së Tiranës, deri te agjencia e parqeve kështu me radhë që ishin 300, që ishin 30, te Bashkia Rogozhinës 60 patronazhistë, te Bashkia Kavajës 190, te Posta Shqiptare 100 patronazhistë e kështu me radhë, është e gjatë lista që është botuar tani pasdite. Pra gjatë kohës që opozita vazhdonte që ose kishte filluar që të bënte fushatën, këta, pra po themi pjesa tjetër administrata publike, Partia Socialiste, me ndihmën e punonjësve që në fakt duhet ishin në punë dhe që mbahen aty me taksat tona, bënin gja fushatën e tyre shumë të fortë. Kështu që është një makineri shumë e fortë, një makineri e fortë që sa do të përpiqet opozita tani që t'i kapi gjërat, është një makineri. Unë shpresoj shumë tek zona e Tiranës, të paktën kur kemi njerëzit që janë më individualist, kur kemi persona të cilët mbase janë të varur pjesa tjetër, që kanë një lloj mendimi, pra që mundet që t'ia dalin dhe vetëm, edhe pa ndihmën e lidhjeve, po themi klientelistëve, e këtyre lidhjeve klientelistëve, dhe ky është një mesazh që mund t'ia dalësh edhe pa këto lidhje, edhe pa nepotizëm, edhe pa klientelizëm në këtë vend. Kështu që besoj që mund të ketë një lloj, po themi një lloj ndikimi. Arpi dhe Blendi, pastaj do të shkojmë në listë. Shumë e rëndësishme që besoj për sa përket kulturës politike të vendit tonë që ne të mos demonizojmë angazhimin politik njerëzve. Qytetarët e këtij vendi, pavarësisht se ata punojnë në administratë publike apo punojnë në post apo në ke biznesi vet apo janë me punë apo pa punë, kanë dhe duhet të kenë drejtën që të ushtrojnë të drejtën e tyre si qytetar politik dhe të angazhohen në politikë në mënyrë aktive. Që do të thotë padyshim që njerëzit që punojnë në Bashkinë e Tiranës kanë drejtën të angazhohen politikisht, si për njërin forcë apo për tjetrën, për sa kohë që bëjnë atë në përputhje me ligjin. Po s'është përputhje me ligjin, në fakt tani. Jo, po nuk mund të them se nuk ndërpreva as sekond, pastaj më ndërprit, më ndërprit pastaj. Sepse ajo që po thua, zoti më thotë se ti the që po demonizoi ata që po marrin pjesë. Po padyshim, jo, po demonizojmë angazhimin politik se ka me gjën. Unë po them që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Të lutem se ndërpreva ta mbaroj një sekond argument. Unë dëgjova nga fillimi në fund, pa ndërprerë asnjë sekond dhe mund të ndërprerë se cilin për ju është në shumë momente, por për hir dhe respekt të mënyrës si bëhet diskutimi. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Angli, në Francë, në çdo vend në cilin ka organizim politik mirëfillt, ka një element që quhet canvassing. Që do të thotë canvassing është organizimi në terren i njerëzve të cilët shkojnë i bien dyrve, flasin me njerëzit dhe i thonë a do marrësh pjesë në votime, për këtë votosh, do votosh. Këta janë njerëz që dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës punojnë kudo, punojnë në departament shtetit, punojnë atje, punojnë këtu, punojnë atje dhe janë në të drejtën e vet që pas orarit punës të dalin dhe të shkojnë të organizojnë lagjin e tyre për njërën apo tjetërën forcë politike. Qoftë ata që s'punojnë, që kanë një biznes, që punojnë diku tjetër, pra çdo qytetar i këtij vendi. Dhe unë besoj që është ndër format më të larta të angazhimit civil që njerëzit në këtë vend të angazhojnë politikisht. Dhe ne nuk mund të shkojmë dhe të demonizojmë këto njerëz, të thonë që pse e bëjnë këto punë. Këto e bëjnë dhe bëjnë shumë mirë që e bëjnë sepse është forma më e mirë e mundshme se si neve mundemi qytetarët e Shqipërisë të angazhojmë politik, sepse dhe kjo është forma se si e bën e gjithë bota, nga Italia ke Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Tani, në qoftë se ka diskutime për ligjshmërinë se si e bëjnë këta njerëz, e bëjnë art punës apo atëherë patjetër aty kemi probleme dhe hajde ta diskutojmë atë pjesë. Po deri sot ne nuk kemi asnjë diskutim për faktin që kur e kanë bërë këtë punë këto njerëz. Një informacion ligjor, dhe nuk jemi vetëm për fatin tim mirë, por është dhe pranvera Strakosha që mendon kështu. Po. Komisionera e shërbimit civil, i emëruar nga qeveria. Po. Çfarë thot pranvera Strakosha zyrtarisht?
Në bas nene 37.1, thot pranvera Strakoshëve, të ligjit për nënpunësin civil, dhe e citon ligjin, thot nënpunësit civil, nuk mund të shprej publikisht bindjet apo preferencat e ti politike, konsideron pranvera Strakoshëve, si ka shkruar publikisht, ai ka shkruar në parti, strukturën e partisë, po. Jo, se kam timin, është ligji ky, po pranvera vazhdon me të thotë. Këtë gjë thotë nuk mund ta bëjë as në Facebook, madje as në WhatsApp, thotë pranvera. Sa veta kanë me statusin e punës civile? Jo, sa veta ka me statusin e punës civile? Jo, ti e shpjegoj pak qytetarëve. Sa veta ka me statusin e punës civile në Shqipëri? Po mirë, nuk e di këtë tani, po them çatu pranvera Strakoshëve. Jo, 3200 veta. Mirë, marrin punën e punës civile. Me statusin e punës civile janë vetëm ata njerëz që punojnë drejt për drejt në ministri. Dhe kanë status të tillë. Njerëzit që punojnë ke posta shqiptare, apo në bashki, pjesa më e madhe nuk kanë, apo ka agjencia e parqeve, nuk kanë status. Ne jemi jashtë kohës tani, ne jemi në debat që ka lidhje me Tiranë. Për 3200 veta. A jemi dakord? Po. Është. Pra 3200 veta kanë ndaluar ta bëjnë të punë. Po. Që ta kuptojnë edhe gazetarët edhe vim tek pjesa tjetër. Ato brenda orarit punës apo jashtë orarit punës. Mund citoj kode, kështu ne në pafund kodit punës, edhe të kontratës punës, për këto që janë me kontratë pune. Por, po themi, këta dalkan dhe bëkan këtë punë, jashtë orarit punës, plotësisht dakord, s'kam asnjë vërejtje. Me numrin tim të ID-s, çfarë pune kanë ta?